له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahun Azza wa Jalla lavdrojmë, ata falenderojmë, vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje te Allahu Azza wa Jalla nga të këqijat e shpirteve dhe veprave tona, atë të cilën e udhëzon Allahu me mirësinë dhe urësinë e Tij nuk ka kush që humb, ndërsa atë të cilën e lën në humbje me drejtsinë e Tij nuk ka kush që udhëzon. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok. Dhe dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguari i Tij, paqja, mëshira, bekimet e Allahut Azza wa Jall qofshin mbi të, mbi familjen e Tij të ndershme, mbi shokët e Tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e përcjellin në rrugën e Tij deri në ditën e gjykimit. Nuk ka dyshim se fjala më e drejtë dhe më e vërtetë është fjala e Allahut Azza wa Jall, ndërsa udhëzimi më i mirë dhe më i plotë është udhëzimi i pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ndërsa vepra më e keqe dhe më shëmtuar është ai shpikurën e fe, nga se çdo shpikje në fe është bidat risi, e çdo risi që në humbje, e çdo humbje që në zjarr të xhenemit. Allahu na mbrojt neve dhe juve prej tij. Vëllezër të nderuar, e këshilloj veten dhe juve që t'ja kem frikën Allahut Azza wa Jall me një frikë të sinqert, edhe mos vdesim ndryshe vetëm se duke qenë musliman. T'ja kem frikën Allahut Azza wa Jall kudo që t'jemi, edhe të pasojmë të keqen me të mirë, se e mira është një të keqen, mirë po dhe të silme me njerëz me një edukat dhe moral të lartë. Islami, vëllezër të nderuar, i ka dhënë shumë rëndësi familjes, nga se është bërthome e shoqërisë, ajo tullam përmes të cilës ndërtohet shoqëria, e nëse ajo është në rregull, edhe shoqëria është në rregull. Runa Zot, që kjo bërthom fillon me u prish, me u kalb, me u shkatru, thjesht kjo ka më reflektu automatikisht në shoqëri. Edhe për këtë arsye thash Islami është përkujdesur shumë për çështjen e familjes. Bile Allahu Azza wa Jall vetë është merr me këtë punë në Kur'an, në shumë ajete kuranore, në shumë sure, suratul Baqara, suratul Nisa, suratul Ahzab, suratul Talaq, sura që ju mundi me i lexo dhe me i pasë sa ajetet kanë ardhur direkt prej Allahut Azza wa Jall me trajtu çështjen e familjes. Se runa Zot njeriu nëse thjesht nuk i merr për bazë, edhe nuk i merr parasysh këto udhëzime të Islamit nga Kur'ani dhe Suneti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shumë lehtë ekspozojnë familjen për më u shkatërru. Bile dhe me ardhë edhe me keqe dhe me ardhë të shkurrizimi, që është një dukuri në rritje, dhe pse elhamdulillah të na nuk është halek akoma shqetësuese, në krahasim po them me perëndimin ku janë 2 me 1, faktikisht prej 100 martesave 50 përfundojnë me dështim edhe me shkurrizim. Në elhamdulillah akoma nuk jem ashtu, ama qysh ja kemi nis që se i rrugë jem të i shku. E për atë është me të vërtet e udhes edhe një si hoxhallar, po edhe ata që domethënë kanë lëmi këtë çështjen e familjeve, domethënë të pedagogjisë, psikologjisë, thjesht merren me i studiue këto çështje, këto fenomene, çështjen e problemeve familjare, çështjet që të shohin deri te shkurrizimi, e unë do të çeko domethënë diçka pe kësaj, do të kthejko sebepin kryesor se pe kësaj masandej në faktikisht rrjedhin edhe sebepe tjera. E nështë për sebepeve kryesor që nuk ka mbarvajtje dhe nuk ka rahati në familje, është pikërisht se thjesht çifti jeni pa përgatitur në këtë
do më thonë në periudhë jetësore të martesës, edhe nuk ja din njëri tjetrit çfarë obligimi ka gruaja ndaj burrit edhe burri ndaj gruas. E masanej faktikisht ku interferojnë edhe çështjet nga jashtë, atëherë mos prit që ku me pas rahati aty. E pra do të mundohem me lejen e Allahut Azza wa Jall sot shkurtimisht, edhe mja përkujtu vetet, po edhe juve, edhe çdo kush që na dëgjon, me i tregu se çfarë obligime shka gruaja ndaj burrit, po edhe çfarë obligime shka burri ndaj gruas. Nga se gruaja ka obligim ndaj burrit. Allahu Azza wa Jall kur ka folur për gratë e mira, ka thonë fes-salihatu qanitatun hafidhatun lil ghaibi bima hafidha Allah. Gratë mira janë ato të cilat janë të dëgjueshme ndaj burrave të tyre. Hafidhatun lil ghaibi, që e ruajnë burrin kur nuk është ai prezent, ja ruajnë pasurinë dhe ruajnë derën e tyre. Çto janë gratë mira, se këta e kanë obligim ndaj burrit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur fol për gruan e mirë, thot ajo gruaj e cila i fal 5 kohë të namazit, që agjeron muajin e Ramazanit, që e ruan derën e saj, e dëgjon burrin e saj, ku më hinë nesër në ditën e gjykimit në xhenet, pe i cilës derë xhenetit don. Po thjesht çështja që dëgju gruaja burrin nuk është çështje dëshire, as nuk është çështje adete, as nuk është shkelje lirisë personale, mirë po është obligim nga Allahu Azza wa Jall që thjesht me qenë gru besimtare e devotshme, që e don Allahu Azza wa Jall që do të shpërblen nesër në ditën e gjykimit, mirë po që të ketë edhe një jetë të rehatshme dhe të qetë dhe të lumtur këtë dunja, duhet me qenë e dëgjueshme ndaj burrit saj, përderisa ai nuk urdhron diçka që është mëkat. Urdhon çka është mëkat, atëherë nuk dëgjohet as burri, as kryetari, as prindi, as kush tjetër. Pra dietarët vëllezër të nderuar kur kanë folur për obligimin që e ka gruaja ndaj burrit, ka thonë obligimi i gruas ndaj burrit është më i madh se obligimi që e ka gruaja ndaj prindërit vet. Bile thot Sheikhul Islam Ibn Taymija, nuk ka obligim më të madh gruaja pas obligimin ndaj Allahut Azza wa Jall dhe obligimin ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se që burrit që e ka, ndaj obligimit ndaj burrit dhe saj. Bile kanarat shumë kanë shkuar që gruaja kur të martohet, qofse thjesht diçka kërkon burri e diçka kërkon prindi, duhet më dhon përparësi urdhnit burrit e jo të prindit, se tash janë shtëpi burrit, janë shtëpi babës. Për vëllezër të nderuar, në shariatin ton ka qatë shumë argumente që flasin në këtë temë, që thjesht gruaja duhet me kryer obligimet ndaj burrit të saj. Bile ka në hadith vërtet vëllezër të nderuar se njeriu nuk i lejohet me i bë sejdë njeriut, se sejdja për ulja është hak vetëm ndaj Allahut Azza wa Jall. Mirë po ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sikur ti shleju që kjo punë, e kish pas hak me i bë sejdë gruaja burrit për shkak të obligimit të madh që e ka ndaj burrit të saj. Ka në hadith vërtet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se nëse gruaja don me agjëru, thot mos ta agjeron pa lejen e burrit të saj. Agjerim, ibadet ndaj Allahut Azza wa Jall, për shtyllave të Islamit, mirë po përderisa nuk i ka dhënë leje gruaja, burri gruas me agjeru, a kam fjalën për agjerim nafile, nuk është për agjerim farz. Realisht nuk i lejohet asaj gruaje me agjeru. Kur është çështja për punë të intimitetit, thjesht burri ka nevojë për gruan e tij, edhe ajo refuzon. Ka në hadith vërtet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se melaçet e mallkojnë derën mëngjes. Ka në hadith vërtet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se Allahu Azza wa Jalla është hidhruar me atë gruë derisa burri i saj të pajtohet me të. Çto janë vëllezër të nderuar obligimet e gruas ndaj burrit që faktikisht tash njerëzit i proklamojnë ndryshe. Se mendojnë se është rëbrim, cenim i lirisë, këto më radhë, ama kjo është shariati Allahut Azza wa Jall. E pratë, kër e shohim se faktikisht gratë kanë qalim këtë aspekt, e shohim ose ka ignorancë, o ka pakujdesi, ka ignorancë se nuk e din se që kjo punë është farz, që kjo me ndëgju gruaja burrin është obligim nga Allahut Azza wa Jall,
është adhurim me të cilin i afrohet gruaja Allahut Azza wa Jall. Nuk është as adet, as domethënë kufizim me lirisë, mirë po është adhurim ndaj Allahut Azza wa Jall. E ndoshta disa edhe e din këtë punë, po janë të pakujdesura, edhe nuk e çojnë kokën, domethënë edhe kur shkon te burri, don mu bën një kry me burrin edhe mu shty me të, edhe siç tash shpesh e dëgjojmë, thjesht domethënë kur rrit, domethënë dikush çika, thot sa çika apo sa bombe ke kurdisur. Që thjesht kur shkon te burri me e kall shpinë. Allahu Azza nuk ka thonë kështu, ka thonë ar-rijalu qawwamun 'ala an-nisa. Burri është zot shtëpia në shtëpi vet, se nuk ka mundësi as shteti i cili ka dy kryetar, as familja nëse i ka dy krye familjar me funksionu. Një krye familjar do të me ka në shtëpi. Ai është burri. Kështu të Allahu Azza na ka mësuar. E për atë vëllezër të nderuar, i bëj thirrje çdo prindi i cili ka vajza, që prej edukimit të mirë, prej asaj që duhet me mësu me namaz, edhe duhet me mësu me hijab, e duhet me mësu me ndershmëri, duhet me përgatit për jetën martësore, që nesër ku mu martu, edhe ku me shku të një familje huje të një burr, që të jetën dëgjueshme ndaj atij burrit, përderisa e në rrezik Zotit, jo me shku edhe më shty me burrin, edhe me kall familjen, edhe me ardhë deri te me keqja runa Zot. Mirë po dhe në anën e kundërt vëllezër të nderuar, ashtu siç ka gruaja obligime ndaj burrit, edhe burri ka obligime ndaj gruas. Këto mënyrë reciproke. Fillimisht më usill mirë me ta, mos me i bë zullum asaj. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Dhe sillnu mirë me to, ka thonë Allahu Azza wa Jall. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith vërtet ka thonë khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli. Njeriu më i mirë për jush është ai i cili më së miri sillet me familjen e tina, ndërsa unë thotë jam njeriu që më së miri sillet me familjen time. Pra nuk ka mundësi njeriu mos sill mirë me kolegë në punë, e shkollë, e në xhami, e në rrugë, e kur hin shtëpi domethënë me kall shpinë, edhe mu tut, edhe gruaja edhe fëmia thu se ka i domethënë ai far dëshmonin në shtëpi. Nuk është kjo sjellje domethënë e Islamit, as në muslimanët mirë. Mirë, pa më i miri për jush nuk është ai i cilët mirë me hoxhen, pa ai i cilët mirë me gruan e vet. Nga se kështu na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ditën e Arafatit, në haxhin lam të mirs, kur e mbledh më së për se 100.000 vet në haxh, ju ka thonë, ju këshilloj që të porositni një tjetrin me usill mirë me gratë e juaja, se Zoti ju ka bërë kujdestar ndaj tyre. Ka në hadith vërtet tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, keni frikë që si po sillni ndaj grave të juaja, se i keni marrë me emanet Zotit, edhe ju ka lejuar martesa me to me fjalën e Zotit. Ka në hadith vërtet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja autorieku vrejtjen edhe atë në formën më të ashpër, që të mos të shkelni drejtat e dy dobëve, të gruas dhe jetimit. E shumë argumente vëllezër të nderuar, që na ka mësuar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se çfarë obligime shkem domethënë ndaj gruas, që mos sill mirë po edhe në aspektin financiar vëllezër të nderuar, mos mu bë koprac. Wal yunfiq kullu dhi sa'atin min sa'atihi wa man qadara alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ai që Zoti ka dhënë pasuri, t'jep në bazë pasurisë së tij. Ati që Zoti ja ka ngushtu, t'jep sipas takatit që ja ka dhënë Allahu Azza wa Jall. Mirë po jo me rrudh dorën, jo faktikisht në çështjet që janë obligative në aspektin financiar, edhe material, mos mi përmbush nevoja ndaj familjes tënde. Ndoshta gjen të mira materiale për shumë lukse, ndoshta edhe për shumë harame. Mirë për kur vjen puna edhe për çështjet elementare me t'jek familja. E këto që i them nuk jam një imagjinare, çështje iluzionare. Këto janë që i dëgjojmë dhe i shohim për çdo ditë familjet tona edhe shoqërinë tonë të nderuar. Pra duhet me pas kujdes, nga se ka ardhur një sahabi e ka pasur Muawiya bin Haida, e ka pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka thonë ja Rasulullah, cili është obligimi jon që kemi ndaj familjes? Ka thonë me ushqy kur ushqesh, me vesh kur veshësh, mos me goditur dhe mos me mallkuar. Edhe
çështja e tretë vëllezër të nderuar që ka obligim burri ndaj gruas, është që realisht vëllezër të nderuar mos me përcjell çdo të mirë, çdo të vogël, çdo të madhe. Çdo gjë që ndodh, kjo është këshill që njeriu që pak ka njohuri se si duhet me udhëheq, e din se faktikisht as familja, as qofse je drejtar, as qofse je shef në biznesin tënd, qofse ja vënë veshin çdo seni që ndodh aty, realisht veç kemë shkatruar atë vend. Veç kemë prish se realisht kur gjendrit s'kemë qit. Edhe me familjen, qofse e përcjell në çdo fjalë, në çdo veshje, në çdo punë që e bën, realisht e përcjell çdo gjë, mirë po ka mundësi edhe mos me të kryer asgjë. S'po them vëllezër të nderuar me mshël syt, ndaj asaj që runa zot është haram, se harami nuk duhet me të lëruar veten tonë, e as familjen tonë se runa zot bëhem dejoz. Mirë po them, mos me e përcjell çdo vot sen të madh të vogël, e më javnu çdo sen e veshin, e më bë problem për çdo sen, mirë po me i lon. Ka diçka që s'na pëlqen, edhe te vetja edhe te ato. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, nuk e urren besimtarin plotësisht. Qofse ja urren një veti, një sifat, ka plot sene tjera që i pëlqen, edhe ata i kalon këtë situatë, edhe nuk bën problem. Lutim Allahun azza wa jall që të na bën për atyre që thjesht ja dim rëndësinë familjes, i mësojmë obligimet që i kem, domethënë në familje, qoftë burri ndaj gruas, e gruaja ndaj burrit, që me lejen Allahut azza wa jall me kriju një familje të shoqënuar, me të cilën faktikisht mburëm nesër në ditën e gjykimit. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله وصحبه واخوانه. Vëllezër të nderuar, vetëm pia u tregoj një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që është hadith i vërtet, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka informuar se shejtani e vendos fronin e tina në deti, edhe i dërgon ata delegat e tina që me bë fesad dhe çrregullim në tokë, edhe në fund vinë secili me raportu se çka ka bë. Edhe vjen i pari, thotë e kam bë këtë filansanin, po nuk ja sheh fort domon që ke bë punë të madhe. Derisa të vjen njëri prej tyre shejtanëve, thotë kum shkuë te një burr, edhe i kum përshpërit, e i kum bë probleme derisa u do me gruan e vet. E i thot afrau, se ti je çaj tamoni, ti çaj më i miri. Faktikisht, varësisht sa fesad bën, aq më i afër te shejtani je. Mi po pe fesadit më të madh është runa zot njeriu, apo thjesht me ardhje të shkullëzimi e mu shkatru familja, nga se me këtë çështje shkatruat familja, shkatruat shtëpia, shkatruan ato lidhjet që realisht duhet me i mbajt, jo me unda. E shkatruan tash fëmijët, e vjen dita me akeqja, domethënë edhe shkullëzimi, e ndarja, e humbja e familjes e fëmijëve. Allahu azza jall mos s'na sprovt askën me këtë çështje. Mirë po, edhe me këtë përfundoj. Allahu azza jall kur ka folur për martesën ka thonë mithaqan ghalidha, është besë e fortë. Pra lidhja martësore është një farë lidhje shajt. E nëse Allahu azza jall e ka quajtur kështu, duhet me ditë që pe madhrimit të Allahu azza wa jall është me madhru atë që e ka madhruar Allahu azza wa jall. Nëse Allahu azza wa jall e ka madhruar martesën, edhe çështjen e krijimit familjes, pra duhet edhe ne me madhru atë. E se e madhrojmë, thash duke i ditur se cili obligim me që i kemë dënën e tjetërit, duke dhonë hakun se cili njën e tjetërit, që thjesht me ndihmu, me konë, në më thonë, element konstruktiv, që me mbarmajt familjen, që mu koni familje me e mirë, e mu boni shoqëni me e mirë, e kur se si mu bo sebe për unë azat në ardhët e shkatrimi familjes tonë, apo e familjes dikuj tjetër, e që kemë me reflektuë me shkatrimin e familje e shoqërisë tonë. Allahu azza wa jall na përmirësof neve, na i përmirësof familjet tona, na përmirësof neve si bashkët, na i përmirësof bashkëtorët tona, na i përmirësof fëmijët tonë, na përmirësof shoqërinë tonë. Allahu azza wa jall lutem që çdo sebeb
që ka mundësi me ndikua në prishën e familjeve, që Allah azza të na ndihmon e të na largon. Lusim Allahun azza që të na fal neve, të fal prindërit tanë, të fal këtë muslimanët në përgjithësi. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.